Pajka e Ramazanit, esenca e Ramazanit, kulmi e Ramazanit, akoma mendohet që s'ka kalu. Sepse Nata e Kadrit, që është kulminacioni I shehru Ramazan. Pra gjithë ky muaj I Ramazan mori famë, sepse në të zbriti Kurani. Por nuk zbriti brenda I muaj, zbriti me I natë, ajo është Nata e Kadrit. Dikush me drejtë thot, po unë e di që ka zbrit për 23 vjetë, Nga Gjebrail e mini, besniku I madh, ke Muhamedi a.s. Po këshu është, po nga leuhi mahfudh, ke I madh I zot, në qelë në dynjas ka zbrit natën e kadrit, nga qelë I dynjas, ke Muhamedi a.s. për 23 vjetë. Dersa unë bëllë shpalje e madhe I nore, I qofshim faljt, madhe I zot, që s'na la neve pa fe, pa manual, se si tjetojmë në lidhje mate. Inna anzalnahu fi lejletil kadri, o ma edrake ma lejletul kadri, khajru min elfisher. E ka begatu I madhi zotat natë që zbriti Kurani, imagino zbritja e vetë Kurani dhe imagino të jetësht me Kurani, po atë natë që vetëm zbriti Kurani dhe ti s'ke villu të praktikosh akoma, se me e praktiku ti begatosh akoma dhe më shumë, po po flasim vetëm natën që ka zbrit për tregu I madhi zot vlerën. Nata e kadrit është më e vlefshme se njimi mujë, se gjithë jeta. Bonus, mëshirë, rahmet I madhë, butësi e madhe, mirësi e madhe së ndusit gjithësis ndaj neshtë. Me tekst kuranor, jo? Jo fjalë kafenesh, vllat dhe motër të begatoft I madhi zot, jo nga të që japin mend për fen që s'kan lexuar I flet librit islamit, po po them me Kur'an famlart, surë Kadr, surja e madhështore dhe e caktimit. E zbritëm dhe natën e kadrit këtë Kur'an famlart e cila ajo natë, kush I jep hakun asaj do shpërblehet më shumë se I mimuj, elhamdulillah.